Partia Demokratike ka pritur në selim blu maturant nga qytetet të ndryshme të vendit, të cilët nuk kanë fituar në degën e preferuar apo që kanë mbetur jashtë sistemit universitar. Sekretarja për marrëdhënie me publikun Grida Duman, ndërsa i garantoi mbështetjen e PD-s, tha se deri tani janë regjistruar 628 denoncime në portalin e Partisë Demokratike nga maturantë zhgënjur. Deri në momentin aktual, kanë ardhur 628 denoncime në portalin e Partisë Demokratike. Një djalë që ka aplikuar në 10 lëndë me mesatare 9.7, ndër të cilat ka qenë dhe fakulteti drejtësisë, kanë dhe këtu një me 9.2 që ka fituar fakultetin e drejtësisë, po nuk e don fakt. Ndërsa sekretari për aksionin qytetar, Ervin Salianje, konsideroi reformën e arsimit të lartë si reformë të padrejtësisë dhe kërkoi dorëheqjen e ministres së arsimit. Kjo reformë është reformë e padrejtësisë madhe. Kjo reformë le bashkoll studentët më të mirë. Për këtë arsye ne kërkojmë që ministra Nikola të jap dorëheqjen për paaftësi. Maturantët e pranishëm shprehën rast pas rasti problematikën e hasur gjatë procesit të aplikimit për në universitet. Jo për egoizëm, por po e them që me një mesatare 10.15, edhe unë do duhet të isha një ndër më të mirët, por për fat të keq unë nuk rezultoi e tillë. Ajo që u penalizuam gjithë ishte ulja e koeficienteve të lëndëve me zgjedhje dhe futja një sistemi i cili do të në fakt të ishte që në fillimet e këtij viti shkollor. Por fatkesisht ai ndryshoi gati në gjysmën e vitit dhe nuk na la mundësinë që të arrinim ato degë që donim. Në kohën që neve ishim në shkollë dhe kërkonim informacion si nga drejtoria arsimore apo nga drejtoria e shkollës tonë, si nga mësuesit edhe nga drejtori, na thuhej vetëm që ne nuk dimë asnjë gjë, po ju mos harroni të hidhni privatin. Faza e parë aplikimeve për në universitet po shoqërohet me kundërshti nga një pjesë e maturantëve të cilët pretendojnë se nuk po gjen udh parimi merit transparencës,